komunat, shkruan Albinot Maloku. Edhe një herë qytetarët e Kosovës do ta kenë rastin ti dëgjojnë ti shohin politikanët e vendit duke dhënë premtime në përfjalimet e tyre të shumta se si do ta bëjnë mrekullin kur ata të vinë në pushtet. Për dallim nga politikanët që defiluan në tubime e medje të ndryshme për zgjedhjet e përgjithshme të 11 qershorit, tani do të jenë politikanët e komunave. Zgjedhjet e nivelit lokal, të cilat do të mbahen më 22 tetor, do të jenë rasti i dytë brenda këtij viti kalendarik, ku qytetarët do të përcaktojnë për 4 vitet e ardhshme se kush do t'i qeverisë ata, kuptohet pra në nivel komunal. Për 38 komunat e Kosovës, qytetarve u janë ofruar rreth 7000 emra, të cilët duan të jenë pjesë e asambleve komunale nga 91 subjekte politike me rreth 200 kandidat për kryetar komunash. Nga këta 200 kandidat dominojnë meshkuj kundrejt të një numri minorent të kandidatëve për kryetarët komunave. Një është e sigurt: kuantitet ka me bollëk, ndërsa kualiteti nuk është se mungon, por është shumë i vogël. Komuna si njësia më e afërt e qytetarit, e cila drejt për drejt i prek sfida jetësore, është menduar në vazhdimësi të jetë adresa e cila në çdo moment do t'ja lehtësojë sfidat me të cilat përballet ai në çdo moment, në çdo kohë e rrethon. Niveli lokal është në rrethana të tjera në të cilat është përcaktuar fati i Kosovës, është cilësuar prioritar për qytetarin. Nisur nga kjo, ka ndodhur edhe decentralizimi si segment ndihmues për qytetarin. Sa ka arritur komuna të jetë zgjidhëse e sfidave, kjo gjë ende mbetet çështje e cila diskutohet. Komunat e Kosovës po përballen me situata as pak të volitshme dhe atë në të gjitha segmentet në të cilat ato kanë kompetencë. Këte kanë konstatuar dhe monitoruesit e punës qeverive lokale. Problemi cili po duket i pakalueshëm është politizimi i sektorve të cilët prekin drejt për drejt qytetarin. Arsimi po konsiderohet i degraduar, shëndetësia jo e nivelit as pak në bajtim me premtimet e dhëna dhe pritshmërit e qytetarit nga garnitura qeverise. Kultura e sporti ende nuk vazhdojnë të jenë në pritje të përmirësimit të tyre. Mirëqenia sociale ku komuna ka kompetenca e mundësi ende është me plot vështirësi. Nisur nga këto probleme tjera brenda këse fushate, do të ketë premtime nga më të ndryshmet. Mundësia për t'i realizuar premtimet e cilat do t'i dëgjojnë qytetarët bazuar në rrethanat aktuale janë padyshim të vogla. Nëse flasim për premtimet si punësimi dhe zhvillimi ekonomik i komunave, e nëse nuk përfshihet vazhdimi i politizimeve të atyre vendeve të punës për vende të reja të punësimit, mundësit gati asnjëra komunë nuk i ka reale. Nëse flasim për arsimin, prioriteti patjetërsueshëm është depolitizimi dhe insistimi në rritje të cilësisë mësimore, jo në premtime për ndërtime të objekteve të reja arsimore. Trafiku urban dhe rrugët gati në të gjitha komunat kanë sfida të njëjta me ndonjë ndryshim të vogël, ku përkundër investimeve, nevojat për rregullime e rirregullime për secilën komunë sipas kapaciteteve të tyre janë jo të vogla. Bujqësia e cila vazhdon me u pasi segment i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik nuk ka marrë vëmendin e duhur të qeverive lokale, pavarësisht premtimeve që janë dhënë. Mjedisi ka pësuar një degradim gati sistematik. Të gjitha segmentet e lartë përmendura nuk do të ndryshojnë përderisa nuk do të ketë qeverisje efikase e të mirë të qeverive lokale. Efikasiteti i qeverive lokale është vënë në lupën e kritikës gati në çdo mes, ku është folur për qeveritë lokale të Kosovës. Mos efikasiteti i qeverive lokale kryekëput ka qenë si pasojë politizimit e partiakizimit të çdo gjë ku ka pasë mundësi të ndodhë e inspirohet nga partia në pushtet. Përgjithsisht, thënë këto zgjedhje lokale nuk janë testi vetëm i forcës politike e nuk do të duhet të ishin, por test që do të nxjerrë forca të pastra e të pangarkuara politike të cilat nuk do të shohin komunën si pronë të partisë, të partiakve, por të zhvillimit e prosperitetit të komunës dhe qytetarëve të saj. Ajo që ngelet tek qytetarët është që të votojnë duke mos harruar bëmat e asnjërit kandidat, qoftë për asamble a qytetarë komune, dhe të dalin fitues ata që u shërbejnë më së miri qytetarëve.